Samiti 13 dhjetori do të mblet në Bruxelles liderit e Bashkimit Europian dhe Ballkanit Perëndimor. Ky takim mbahet vetëm një ditë para se të mblidhet Këshilli Europian, ku zgjerimi i bllokut do të jetë një nga temat kryesore të diskutimit. Shqipëria që do të përfaqësohet në samitin BE Ballkani Perëndimor nga kryeministri Edi Rama, prit hapjen e 5 kapitujve të parë të negociatave për antarësim, pasi edhe në progres raportin e publikuar një muaj më parë, u theksua se është gati për këtë fazë të re të integrimit, por Greqia ka kërcënuar me vendosjen e vetos ndaj Shqipërisë për çështjen Beleri. Nga 27 vendet e Bashkimit Evropian, Greqia është i vetmi shtet që nuk ka firmosur dokumentin e përbashkët për hapjen e 5 kapitujve themelor të negociatave, duke kërkuar fillimisht betimin e Fredi Belerit si kryetar i Bashkisë së Imarës. Por gjykata e posaçme në një vendim të marrë këtë të hënë, hodhi poshtë kërkesën e Belerit për t'i dhënë leje që të betohej, duke e konsideruar të pabazuar në ligj. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama gjatë kongresit të Partisë Socialiste tha se qëndrimi i Shqipërisë për çështjen Beleri nuk do të ndryshojë as para e as pas takimit të 13 dhjetorit. Ai u shpreh skeptik nëse Greqia do të vendos veton për të penguar avancimin e Shqipërisë në rrugën drejt BE-s. Un nuk do të pranoj ta besoj deri në 13 dhjetor, se fqinjët tan do t'i vënë tapën e vetos shishes hapur me aq shumë përkushtim. Asnjë cicmic ballkanik apo gërgërgër perëndimor për interesa thjesht politike nuk e vënon dot Shqipërinë në këtë proces themelor pune për antarësimin në BE. Tani ka dalë Greqia. Nesër mund dalë dikush tjetër. Është shumë e rrallë. Po pse për këtë do ta prishim gjakun? Nuk duhet ta humbasim kurrë busullën që Bashkimi Evropian, Europa është amaneti ynë dhe është borxhi historik që të gjithë i kanë pasur gjeneratës tjetër. Gjatë samitit të Brukselit pritet të diskutojnë edhe tensionet mes Kosovës dhe Serbisë, si dhe normalizimi marrëdhënieve mes dy vendeve. Si një nga çështjet kryesore që shqetëson të gjithë rajonin, kjo çështje do të pasqyrohet edhe në deklaratën e përbashkët që do të firmoset nga të gjithë liderët e pranishëm.